Virosat e stinës në këtë periudhë të vitit kanë prekur një numër të konsiderueshëm personash, ku kategoritë më të rrezikuara mbeten fëmijët e vegjël dhe të rriturit me sëmundje kronike, pasi imuniteti i tyre në periudha të tilla është më i ulët për shkak të sëmundjes që kanë. Mundësia më e madhe e marrjes së virusit të gripit është ajo nëpërmjet ajrit, pasi virusi qarkullon në ajër, ku vendet më të rrezikshme janë ambientet e mbyllura, si baret apo lokalet ku qëndrohet për një kohë të gjatë me shumë persona, apo qëndrimi afër me persona të prekur nga virusi. Për shefin e shërbimit të urgjencës në spitalin e Durrësit, Hashim Zogu, nisur dhe nga numri i rasteve të paraqitura në urgjencë, aktualisht situata është në kufi normal dhe në kontroll të plot. Ka një rëndje nga 60 vizita që kishim me grip në 24 orë, ka filluar për shembram, ka qenë 20. Ka rënë një qik. Edhe numri vizitave ka qenë 230, 250, kurse ka rënë ka 170 në 24 orë. Virozat vinë me simptomat të tila si dhimbje fyti, hund, koll dhe temperatur dhe problemet të tjera respiratore. Se i përket ruajtjes së shëndetit të të sëmurve kronik nga virozat e stinës apo shfaqjes së komplikacioneve të para, shefi i shërbimit të urgjencës ka shtuar. Duhet të shmangën luhativet të temperaturës, sa ti dhe mundur, ekspozimi për një herë në temperaturë të ftohta pa u veshur, dhe përdorimi i lëngjeve në shumicë, përdorimi i frutave në këtë stinë i mbron nga viroza. Të sëmurët të cilëve u zgjat gjendja me temperaturë mbi 4-5 ditë, atëherë duhet shqetësohen. Të sëmurëve që u zgjat dobësia, që u zgjat kolla, ose si që thotë populli zakonisht që mu këthy për zdyti, atëherë është komplikacioni. Pra ne në këtë rast duhet pa tjetër të vizitohen, pa tjetër të shikohen nga miku i familjes, nga miku specialist, apo të paraqitet në urgjencë që ose është janor të vona dhe s'kanë mundësi dy alternativat e para. Një kujdes i veçantë duhet bërë edhe ndaj përdorimit të medikamenteve të ndryshme sa do të thjeshta në dukje. Marja e tyre duhet bërë vetëm pas konsultës dhe rekomandimit të mjekut.